për botën, për pas një dyshim për Kosovën. Dhe naturisht edhe ju, si s'na keni thënë edhe natën e zgjedhjeve, keni insistuar që ajë që përmendet shumë Kosovë, por edhe në Shqipëri edhe në Serbi, Grenell, të mos jetë në këtë rendin e parë të administratës, deri tash nuk ka një emërim, ka pasur, si besoj, një luftë për të bërë sekretar Amerikan i shtetit, u konfirmua një ditë më herë pra Marco Rubio, por i njëjti, duke ja kthyer urimin Grenellit, ka thënë se ai do të vazhdoj të ketë një vend të rëndësishëm në politikën amerikane. Pra, Grenell pritet me gjithatë të marrë një pozitë të rëndësishme. E besoni edhe ju këtë? Në fakt, mua shumë është thonë sot, e njerës janë në dhe lidhë direkt me presidentin Trump, nuk mund shkojnë në detaje, sepse nuk më lejohet mua të them, por që e ka një pozicion dhe i nuk do e lënë bazdore, dhe, you know, Grenell e ka veshime e presidentit Trump këptimin që nuk është një person që është jashtë qarkut të Trumpit, por që ka dalë pak në qarkut përsa kohë që atë nuk ka aprovuar si sekretar shteti, sidomos që në 2020 ishte i pari në radhë për të bërë, pavarësisht nëse e meriton apo jo, ajo është komplet diskutim tjetër. Por që kësaj radhe fakti që nuk e lënë atij mbas një lufte, jo vetëm në publik, për një lufte shumë të madhe mbas dyerve të mbyllur, më them që është diçka pozitive jo vetëm për Kosovën dhe për Ballkanin, më them që është diçka pozitive në radhë të parë për Amerikën, sepse mënyrën se si e shoh punën është që disa veprime të tij çojnë interesin e Amerikës dhe në të ardhmen kam idenë që do dëmtojnë pak edhe administratën e Donald Trump. Kështu që është një situatë gjë e komplikuar për një puna për Grenellin. Po momentalisht i gëzohemi faktit që nuk është sekretar shteti. Edhe të tjerat si që të vinë me radhë të diskutojmë në të vazhdim. Po, pas të pozicionin që do jemët. Mirë, duke vazhduar këtë argumentin tuaj, mund tjetë në sekretar për çështje që kanë të bëjnë me Evropën, atërë do t'ishte edhe me drejt për drejt i përfshirë në temat që kanë të bëjnë edhe me ne. Më drejt për drejt se tjerë sekretari shtetit nuk mund të jesh, sepse çdo veprim që ti bën, dhe në që se kanë lidhje me departamentin e shtetit, çdo gjë që ti bën, vën në rrezik reputacionin e sekretarit të shtetit, që në të rast është Marco Rubio. Nëse atë e vën në një pozicion në Europë, për mendimin tim është akoma një downgrade në krahasim për të pozicionin e sekretarit të shtetit. Megjithatë, unë mendoj që nuk jam e sigur nëse do e vendosin në Europë. Unë personalisht mendoj që mund t'i japin dhe drejtor të FBI-t për fakte ose sekretari i interior, të më të një brëndëshëm, që është akoma vëndi, është akoma i hapur. E them të sepse kam parasysh që the downgrade për të shkuar nga sekretari shtetit, që është një pozicion shumë i fortë, të jetë thjesht një i dërguar, si që janë për shumë fritet për çështje në Ukrajinë dhe në Rusi, këtu janë fjalet që vinë nga Europa, më shumë fjalet këto nuk kam të verifikuar nga ana e stafit të Trumpit, por që unë uroj, nuk e di nëse mund të qojnë akoma në Balkan, më sërish më është thonë që a i ka insistuar që ta ketë akoma Balkanin, a i ka insistuar që ta ketë Balkanin. Për momentin nuk mund bësh asgjë pa ditur se ku a do caktuar ta përjo. Dhe po ashtu është folur shpesh edhe në Kosovë dhe gjithandej që për shkak të qëndrimeve edhe rreth prokurori Jack Smith, po edhe qëndrimeve të Grenell, do të ketë ndryshim edhe sa i përket çështjes së gjykatës speciale në Kosovë, pra shpesh është thënë që me administratën Trump madje mund të shpërbëhet edhe kjo gjykatë që zoti Thasi dhe të tjerët të lirohen, si e shihni ju këtë? Mundet, sepse Jack Smith ka bërë ka një reputacion skandalos, sidomos me republikanët dhe këtu në Amerikë, e sa po e ka lëshuar, më thonë, që rastin dhe që kishte kundrejt presidentit Trump, që do të thotë që ai e kupton